Artisti i njohur kosovar Besart Kelmendi, i cili identifikohet nga publiku me emrin e artit Gjesti, ka përfunduar në prangat e policisë së Kosovës pas një aksioni të befasishëm që u zhvillua gjatë pasdites së sotme në kryeqytet. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 në rrugën Mehmet Isahi, ku forcat e rendit kanë ndaluar këngëtarin dhe gjatë kontrollit kanë konstatuar se ai posedonte një armë zjarri pa autorizim përkatës. Sipas njoftimit zyrtar të lëshuar nga Zyra për Informim e Policisë së Kosovës, më njëherë pas ndalimit, i dyshuari është shoqëruar për në stacionin policor ku është marrë në pyetje nga hetuesit lidhur me përjashtimin e armës dhe arsyet e mbajtjes së saj. Pas shqyrtimit të rastit dhe në koordinim të plot me prokurorin e shtetit, është marrë vendimi që Besart Kelmendi ose Gjesti të dërgohet në mbajtje për 48 orë. Hetimet po vijojnë me intensitet të plot për të zbardhur rrethanat e plota të këtij incidenti, ndërkohë që brenda këtij afati kohor pritet që prokuroria të vendosë nëse do të kërkojë masa më të rëndë sigurie nga gjykata kompetente në Prishtinë. Ky lajm ka shokuar të gjithë ndjekësit dhe fansat e Gjestit, pasi u duket shumë e çuditshme apo e papritur që Gjesti të mbajë një armë me vete. Megjithatë, këto janë lajme të sigurta të postuara nga vetë policia. Nuk dihet se si kjo situatë do të shkojë, megjithatë do të pritet një vendim i prerë. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit tonë. Ju faleminderit.